Bielorusia pretendon se ka shkatëruar një sër dronësh të lëshuar nga Ukraina mbi territorin e tyre. Këtë e tha presidenti Aleksandr Lukashenko ditën e shtunë. Sipas tij, dhjetra të tillë shkelën hapësirën ajrore të Bielorusisë në rajonin kufitar të Mogilev, duke detyruar Minskun të vendosë forcat e mbrojtjes ajrore në gatishmërinë më të lartë. Në orën 19:04 minuta në lartësinë e 1 kilometri e gjysmë dhe në një rreze prej 6.5 kilometrash, forcat tona ajrore shkatruan një sër objektivash mbi territorin e Bielorusisë. Ne dyshojm se bëhet fjalë për dron sulmi, të cilët kishin shkelur hapësirën ajrore të Bielorusisë, të lëshuar nga Ukraina. Se çfarë nevojë ka Ukraina ta bëjë këto, nuk e kuptoj, por dua t'ja bëj të qartë atyre se çdo provokim nuk do të mbetet pa përgjigje.